Policia e Tiranës është përballur me armë me një grup grabicish mbrëmjen e së shtunës në fshatin Prush. Sipas të dhënave paraprake, tre persona të armatosur kanë hyrë në banesën e shtetës me iniciale GH për të grabitur. Policia mori informacion për ngjarjen dhe kur mbriti pranë banesës hasi me të shtunë armësh në drejtim të efektive, të cilët u kundërpërgjigjen. Deri në këtë moment nuk raportohet për të lënduar, teksa grabicit janë lërguar me shpejtësi. Renea, forcat forcat ndërhyen shpejt, po vijojnë kontrollin e zonës dhe kanë ngritur pika kontrollin në gjithë akset rrugore në hyrje-dalje për identifikimin e kapjen e autorëve të dyshuar të kësaj ngjarje. Dhe për të folur për këtë tentativë grabitje, por edhe për çështjet e sigurisë në tërësi, kam ekspertin kriminalistik zotin Artar Xhepi. Zotë Xhepi, mirëmëngjes, faleminderit që u bashkuat. Faleminderit për ftesën. Atëherë, kjo ngjarje grabitje me armë banesa kishim kohë që nuk dëgjonin pak në Shqipëri. Dhe për më tepër është kanë përshtypjen nëse s'ka ndryuar pikë pranë FNSH-s, forcave të ndryshme shpejt kanë përshtypjen. Zona Prushit po, FNSH-s po. Do të thonë i bie që është një kuraje e madhe ose një arsye e madhe ose një neglizhim i madh i rendit, o nuk di ta shpjegoj, ose më saktë do ta shpjegojmë. Pistat e mundshme që dalin më njëherë se e para njëherë operacioni policisë duhet urojmë shqyrë që s'ka të lënduar njëherë nga radhë e policisë. Se nga ratë të keqëbërësve të ke fundit, ata e kanë marrë përsi për riskun edhe le të dëmtohen edhe me umbi jetë, se të ke fundit nuk shkuar të varë në i dekorat, po kishin shkuar të grabisin me armë. Por, gjeja që më bëmë përshtypje është që policia, dhe më thëmë duke, mos ja neglizhuar punën, ose mos ja ignoruar punën dhe vlerësuar për ata që punojnë, policia vazhdojnë të ecim me atë mentalitetin e vjetër, dhe më thëmë, që do të thotë që nuk vjen shumë e përgatitur në momentet që vjen në vendngjarje. Le të themi, kanë reaguar ata me armë, kanë reaguar këta me armë dhe ata arrin të largohen. Kjo është dobësi për mendimin tim. O, këta janë stopuar dhe nuk kanë patur kurajën të ndjekin, o, forcat mbështetëse kanë hyrë me vonesë. Ndoshta ju mërzis dhe teleshikuesit, po e bëm këtë histori. Jo, shumë mirë, duhet ndalen të popër, të shpiko, qëfar duhet bëjë policia në dronë? E bëm këtë histori në dronë, policia po të ketë një dronë, që policit, që të ndjekin koordinatat e policit, në moment që policia se ndjek, makinën e ndjek droni dhe nuk kanë kushkojnë... Në kime satelitë me gjitha? Nuk, leto satelitë që ata do nalë ledzoni dhe gazetën, do më thënë në park, se në fakt për i vërtetës, për kuriositet, në revisën Shkenca Jetë shumë vite për parë, më kam qenë fëmi, ishte qytur arritje që nga satelitë arritje të ledzojsh gazetën në Queen's Park në Anglija në zorën si kuriositet. Kuptoni tani se sa vite pas jemi dhe ku ka vajtur teknologjia. Nëse nuk kanë dronë, unë jam i teorisë që Tirana në gjendjen që ka arritur, jo në aspektin kriminal, por në shtrijen që ka, duhet ketë helikopter policia në qendrën në drejtori, domethënë në moment që situata ndodh, ngrihet helikopteri me grup të katshëm, me snajpera, me shërbime mbështetëse. Ja si ndodhi, atje jam i sigurt se e kam parë, ka vajtur një grup shqiponjash, mjeti nuk është i blenduar. Po. Dhe është përballur me armë. Tash kjo është pjesë e riskut të punës që kanë forcat e policisë, po gjithsesi edhe që duhet i ruajmë, duhet i ruajmë. Jam i sigurt që janë diploma, nuk kanë patur të veshur, nuk i kanë veshur. Pra fati i ka shpëtuar. Nuk kanë apo si ka veshur? Nuk e di ai kanë as i kanë, po që prapë themi kanë neglizhencë, vazhdojnë le të themi mentalitetin të trashëguar brez pas brezi që unë mund ta qytej çik mentalitet komunist, po s'dua ta politizoj se jam ke pjesë. Nuk ka lidhje, jo, nuk ka lidhje me politikë, nuk ka lidhje me politizimin. Jam ke pjesa teknike për fuqin i asaj periudhe, kështu që për fuqin që kishte shteti atëherë nuk guxonte njëri të qëllonte me armë, në këtë kuptim e kisha, domethënë dhe vazhdon të jetë ajo që ne jemi më të fuqishëm se krimi, faktikisht krimi ka evoluar me hapa gjigant. Këto të gjitha janë që të ruhet jetë e policëve në atë parë. Ne kemi pato një drejtor që këshilla e parë që jepte në operacionë, nuk është se, unë jam kriminalist, nuk është se merja pjesë në operacionë, po gjë e parë të mos dëmtojnë trupa, do më thëmë. Cili ka qenë drejtori, më të themi? Pashtu është. Oke, elëm. Me të themë, një nga drejtorët që në operacistej, që kryesore është të mos mbasisht, do më thëmë, jetën e qytetarë. Sepse faktikisht aty është vënë lojë jeta e efektive dhe është vënë lojë seriosisht. Nëse analizojmë pasaj si krim, fakti që ai krim bëhet aty, u folë që ishin dy të mëshuar, të ju bëhet një grabitje me armë, u folë për një automjet, me thënë drejten, më qonë të këdiqka më shumë se sa automjeti. Për rritë vërtetës, do më thonë, sepse risku që kanë marrë ata
pranë atyre, pranë forcave speciale të gjitha vendit, sepse Prushin në fakt ka shumë mirë dalë. Në vërtet u tha një nga liçeni that, po prapë kthehemi ke një operacion që për atë rast u bë me helikopter me një grup shumë të njohur, ka tunele që hyn në Prushë del në Mëzes, domethënë. Ka tunele? Po, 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 janë të tunele të ushtrisë, domethënë. Njerëz që e njohin zonën. E njohin mirë zonën në Prushë mund të ikin kështu, sikur ta bësh gardh. Plus edhe Tirana ka shumë mirë dalë. Prandaj e thashë mbrojtjen nga ajri sepse nuk zgjidhet më situata me një postblok këtu. Ti ngjesh mund ngjesh në postblok mund ta zgjidhësh azem po gradec. Ndoshta edhe në Elbasan, po Elbasani ka disa dalë, janë qytete që kanë një mirë dalë dhe mund ngresh 3-4 postblokje dhe mund të arrish një soi legalizimi, domethënë. E thënë ndryshe, kemi nevojë për ndryshim mentalitetit. Po e themi, e stërthemi, domethënë 4 komisariate, kështu drone jo shumë profesional, jo shumë strend, le themi, 6-7 km pavarësisht, quhet që e kemi mbuluar tërë Tiranën nga kaq duhet sipas jush, nga ajri. Po më shkuar pas helikopteri që sipas jush në këtë moment është ndoshta më i domosdoshëm se çdo gjë. Është i domosdoshëm. Tjetë me trupa me sniper gati, domethënë sepse keni parasysh nuk është puna se u qelloi një polic. Aty thyhet imazhi, thash që nuk ka patur viktimë, po thyhet imazhi rendit, duhet të arrim në atë pikë që nuk duhet guxosh të qellosh forcat e rendit. Madje për mendimin tim në momentin që këtë e kanë anglezët pak, ne ko kemi mbajtur leksione, në para vitesh për para, anglezët nuk e kishin policin trup të armatosu. Dhe mi po policin trup se kishin të armatosu, po në moment që ai kërkon të ndihmë dhe ndihesh rrezikuar për jetën, ata që vinin për të t'kapur, nuk vinin me t'kap një gjallë. Në këtë kuptim duhet transmetuar mesazhi që rendi nuk goditet. Jo se s'duan parë me rëndësinë ngjarjet kur dëmtohen qytetarët, por duke parë me rëndësinë ngjarjet kur goditet vetë rendi, indirekt ke mbrojtur qytetarët në është mesazh domethënë, policia duhet të kthehet në institucioni pa prekshëm, nuk duhet ta mendoj sado i fortë që të jetë një kriminal. Kjo pasaj vazhdon zinxhirin e drejtësisë, le të themi, se ngelim gjitha ke policia dhe le të themi e bëjmë si kosh plerë që në fakt nuk është ashtu. Ka njerëz shumë të mirë që punojnë. Ka shumë. Dhe jam shumë pak ata. Tamam, jam pak, po kam poste dhe transmetojnë imazh të keq. Vazhdon zinxhiri tek prokuroria, tek drejtësia, që do të thotë godit e forcat e rendit, le të themi në një kapje të mundshme hipotetike, po themi të autorëve. Fillojnë pasaj këto zbutjet e dënime, do të ketë ca, le të themi, ca kodet. Kodi ligjor është, por duhet të ketë kodë morale të që mos shkelen, të pashkelshme. Të pashkelshme që nuk u godit një polic, le të quhet sikur u godit një gjyqtar, sikur u godit një tjetër një nivel. Por me shemë tek policia zëri lepi duhet të pyes pak për këtë vetë formularin e vetë deklarimit për Skyn. Për i vërtetës ndoshta mund të jem dhe i datori kështu indirekt, domethënë unë një stacion televiziv e kam shprehur, jo, nuk e kam thënë drejt për drejt Skyn, por policia ka nevojë për pastrim administrativ, domethënë krahas pastrimit penal, sepse po ke vepër penale, nuk ngelet puna e asnjë më, sepse je përballë veprës penale, je përballë gjykimit të drejtësisë dhe ka diku aty kodi 119 që pezullohesh provizorisht ose nëse është shumë flagrante arrestohesh direkt dhe përjashtohesh. Për mendimin tim duhet, unë jam pro kësaj nisme, duhet. A është shkelje ligjit kesh një aplikacion? Jo, nuk është shkelje ligjit drejt për drejt, po. Po ti mund ta kesh për ta përdorur, po nuk e di për çfarë. Pyetja e dytë është 1500 euro ose dollar, po e marr një shifër kështu. Në muajt mund të mi tregoni se nga jo vinë ose ka një zgjidhje shumë thjeshtë, se jam pyetur shpesh për këtë. Atëherë në rregull, ka mundësi të ndozosh telefonin dhe kodin? Po. Unë u firmos ruajtjen e konfidencialitetit, të bëhet me ligj çdo gjë. Unë firmos ruajtjen e konfidencialitetit si institucion. Ju më tregoni kodet me këflisin dhe vazhdoni punën mbar. Tash për sa kohë ky aplikacion, ky site kam punuar specialist nga më të mirë në botë për ta zbërthyer dhe kam përshtypjen ndoshta nuk gaboj që është nga departamenti i shtetit të shpallur sajt. Po, i pa, po, po, po. Edhe kështu që në këtë kuadër tash një polic i mirë për mendimin tim, unë nga forcat e policisë, një polic i mirë e ka problem të mbushi, domethënë një kështu telefon normal, domethënë ofertë sepse që punon me djersën e ballit, kështu që në këtë kuadër krahas kërkesave të ndarë, është mirë t'ju rrisim dhe rrogën, shumë mirë mjekët se po na ikin, shumë mirë arsimtarët, por harohem ata që janë në vijnë e parë të frontit e ke fundit, janë fytyra e shtetit. Rriti rrogat dhe pasaj, le themin thojza masakrojë në aspektin ligjor të fjalës. Por,
A do funksionon ky formular, si pesur? Ne shpresojm që nuk është për show, po për mendimin tim nuk ka asnjë të keqe, domethënë që do. Jo, pa do funksionoj do jenë të sinqertë efektive që e kanë përdorur gjithë thonë. Kjo ka dhe një problem, kjo mund të jetë për të luftuar, po mund të jetë edhe për të amnistuar, ëh, ka dhe alternativën tjetër, domethënë pak a shumë i kthehet procesit të vettingut. Ikën nuk dua të hedh balë me punën e gjyqtarit, mund të nikur plot njerëz që se meritojnë, mund të nikur plot njerëz që meritojnë, si në çdo profesion ka edhe gjyqtar shumë profesionist, shumë korrekt edhe gjyqtar, ose bëjmë kështu ta maskilizojmë. Por ka edhe njerëz që ndoshta vërtet e meritojnë. Pjesa e asaj për mendimin tim ha diskutim fillimi nga pasurisë, por ndoshta këtë kanë gjykuar pjesën më të lehtë sa të merreshin me analizën e performancës së vendimeve. Unë nuk do ta them emrin, po kam pas një rast në gjukat, nuk kisha i penalizuar, isha viktim, në më thënë. Por një institutit të, dhe më thënë, mbikëqyrës të gjyqtarëve, dhe të sugjeroja një gjithë, dhe më thënë, që zbesoj se e ka sugjeruar një. Mi afton të me një audio, dhe më thënë, dhe të gjukoni tonalitetin me cilin nuk flasë për të gjithë. Jo, një person që isha në salë, mi afton të me një tonalitetin, dhe më thënë, dhe kam përshtypjen që Nëse ma sillni audion për ta gjykuar, ka rrezik niveli i decibelëve, ju e dini sepse merreni. Mund të kaloj nivelin e zhurmës, pra mund të jetë tonalitet kërcënues përpara, domethënë, tash për gjyqtarin. Për gjyqtarin, pra, le të themi duhet ty mentaliteti i thjesht më kaq të vlerësojnë, mentaliteti që ti vlerësojmë deri pa. Unë pranoj që kanë shumë ngarkesë, unë pranoj që për shkak të vettingut janë me dosje shumë ngarkuar, por në 10 të mëngjesit të ndihesh i lodhur, është problem, pasaj ti ke një problem me veten, se nëse e lodhur në orën 2 dhe ke bër, le të themi 20 masa arresti, është vërtet që po të nxjerr koka flak, po në pikë sa ballë nuk është se bëri me mua, ishte edhe me parasin, nuk po e shtroj si fenomen, nuk ka lidhje, sepse ishte dera hapur edhe parasi, një tonalitet që le të themi tonalitet fortin, thoj zot, domethënë që për mendimin tim la një përshtypje skandaloze. S'kan si vendimarrja është pjesë e tyre në respekt të gjithë punonjësve. Si është më la shihet mirë. Unë jam pjesë e gjyqësorit, punoj me ta, domethënë se jam ekspert kriminalist. Po. Krye akte ekspertimi, grafi, firma, audio, video dhe nuk është se domethënë le të themi nëse kanë ata faje që edhe unë vetëm bashkëfetor, nuk e kisha këtë plan, thjesht e shtrova. Jo, të kuptoj shumë është e shtrova kështu profesionalisht. Është me shumë vlerë. Të shikoj nivelin e komunikimit. Edhe një gjë tjetër, nuk kam e para një herë nëse shikon ankesat e gjyqtarëve, si për gjyqtarët, prokurorët, policët dhe të gjithë. Kush ka më shumë ankesa? Është shumë mirë. Jo. Jo, po i pyes. Unë mendoj që ankesat pasi është organi që gjyqtarët e policët. Unë mendoj që çalon prokuroria me jo në sasi, por ata që janë prototipa prishin imazhin shumë, domethënë. Dhe kam përshtypjen nëse godit aty imazhi perceptimit të publikut për një numër të kufizuar do të rritesh pozitivisht, domethënë se mos themi ke shpreha që një dru i shtrëmbur për Prishtinën, domethënë, po janë disa prototipa që do të themi prokurorinë tiranë, 3-4 prototipa mund të dëmtojnë imazhin e gjithë institucionit. Jam dakord, por zotëri Zhepi, duke thënë edhe një herë te Sky, tek aplikacioni Sky. Vjen se ndoshta ndolë nga tema. Jo, nuk ka problem, ishte me shumë vlerë dhe këndërhyrje që bëhet. Por duhet të rikthehem aty sepse kemi parë shumë efektiv policisë që kanë përdorur, cilët janë arrestuar, disa tjerë janë kërkim. Sa e inkriminuar është policia? Duke parë këto rastet, cilat dalin, ndoshta shumë se rastet tjera, pra evidentohen më shumë efektiv policisë, tërheq më shumë kur shikon një efektiv policie që është i përfshirë në aktivitet kriminal. Ka impakt më të madh. Patjetër, për duke nisur nga fakti që kanë uniform, perceptimi i njerëzve pa dashur fyri që le të themi nuk kanë nivel shumë të lartë asimor është policinë e quajnë gjykatës, policinë e quajnë shtet, domethënë, në kuptimin e ndoshta edhe për shkak të trashëgimisë që e përmendën që parë, në këtë kuadër impakti që krijon është shumë negativ. Për hir të vërtetës, nuk dua të bëj të mençurin as parashikueshëm. Pa dalë Sky, pa dalë të skandale fare, thjesht intuitivisht, sepse nuk i takoj si qëtash pjesës informative, sepse nuk kam detyr tjetër, jam ekspert legal, por në perceptimin tim, mua nuk më çuditën këto ndodhi që t'jem këshu i ndershëm dhe i drejtpërdrejt. Nuk çuditën? Fare. Sepse kam deklaruar që policia, në ligjera drejt, policia ka nevojë për i tërmet të tipit që të plasaritet godinë. Kuptimin figurativ. Që do të thotë, madje kam thënë kështu dom. Në ligjërat drejt, jo pse thash unë e tha Zoti, po thjesht po jap mendimin tim, e kupton? Po citoni veten tuaj. Kaq. Edhe e kam thënë që të gjithë efektivët dhe erdhin në këtë pikë, domethënë.
Të gjithë efektivët duhet ta konsiderojnë veten jashtë, jo se duhet ikin të gjithë. Këtë kisha parasysh me kontroll administrativ. Pjesë e cilës ndoshta është edhe skaj sepse doli tash. Të gjithë efektivët duhet ta konsiderojnë veten jashtë. Pra që do të thotë, konsiderojnë veten që si janë në punë. Po. Dhe po rikrytohesh, ndërkohë vazhdon punë. Jeni në test. Jo të tipit që ishte ky vetingu i policisë kot. Domethënë hiqi nga vetingu e cili prapë në punë dhe nëse duhet ta bëj këtë pjesë duhet ta bëj një strukturë jashtë policisë, ndoshta të jetë me emrin parlamentar, ndoshta edhe me kompromis dy palësh të komisionit tipit të vetingut të gjyqtarëve që mos ketë probleme se po përplaset me ministrin, po përplaset me kryeministin, le të themi ti janë dhe shumë mirë të paguar që t'ia vlerë risku që marrin se kishin si komisionit të vetingut. Sepse keni parasysh se me kë përballen dhe të kalojnë në nivel të kësaj sidhe. Me këtë që them, nuk çuditem, nuk do të thotë që unë bëj pjesë punën e strukturave të policisë, sepse kemi parë vetëm pa polici. Le të themi, në thojza më mirë një polici ke jetë sesa pa polici fare. Pa polici fare. Por për të thënë që ka rënë shumë imazh dhe niveli i korruptimit është i nivelit lartë. Jo se s'ka pas, po ka një rritje të frikshme. Ndoshta edhe për shkak të sepse edhe parat në treg janë rritur. Kuptohet lejat që lëvizin, por është mirë që krahas këtyre që thëm, mos i lëm dhe në këtë gjendje. Domethënë që të diskutojnë uniformën, nuk e di një inspektor rendi pa ta rasin, domethënë diku ke 37.000 lekë vjetë arritje rroga, po këto janë çesharake domethënë në këto progresione ka vajt të themi kot po e them çmimi domates 1.3 euro etj. Domethënë e trisht i lesh në këtë lloj derenxhe, është mirë që të mos i lesh në nivelin e varfërisë. Pastaj mos i lesh në atë nivel që ken mundësi të korruptohesh. Pastaj ai që është prototip, është prototip. Pa. Është prototip. Unë mund të them në një tjetër domethënë, grushtin përfundimtar i policisë i dha koha e kanabizimit domethënë. Koha e bravo çuna domethënë ishte një skandal sepse jo ke pjesa materiale. U thye kodi moral, u kalua një mur për mendimin tim i pakalueshëm. Ndryshe është një favor i vogël, jo një gjë kështu që shkruan probleme në moment që policia pasaj numëron ato parcelat e rënit të ashaqit, për mua ai ka marr fund, ka thyer kodin që ai s'bëhet më, domethënë çardo reformash të bësh, domethënë ato duhet të jenë në rrugë, merr me një punë tjetër. Do të rëndë në fund fare duhet të pyes pak për ministrin e Brendshëm, Tavlon Balla. Aspektin jo politikë, lëmë aspektin politik. Jo, s'kam fare unë. Jo, prandaj po them tashmang, jo se secili kabinet e vetë, unë jam qytetar, si jo kam mendim para që erdhi dhe tashmë që bër, nuk e di sa muaj bë tashmë. Ka ndryshuar mendimi juaj për mirë ose për keq për Tavlon Ballën si ministër për shkak? Le të themi ka ndryshuar pozitivisht. Pse? Çfarë ka bërë sipas se kanë bërë tjerë? Do të bën një marketing të mirë dhe është perceptimi i marketingut, por kam përshtypjen se gjërat kanë lëvizur. Jo, marketingu nuk është për ju, se ju jeni në terren dhe një njeni shumë mirë marketingu mund të jetë për njerëz të thjeshtë. Për mendimin tim, sado të vogla të duken këto goditje, domethënë që nuk është se kanë qenë ai të vogla, në fakt. Tashi ndoshta edhe goditjet politike po i vishën policisë, po unë jam në gjendje të ndaj. Po. Po le të themi me to mini goditit. Se jo tempulli, jo kjo për lojët e fatit. Jo, ato i ndaj, do më. Edhe okay. ke le të themi, ke armbajt e pale, edhe ke droga, kam përshtypjen që në tregun e shpërndarjes ka krijuar problem. Pra problem pozitiv, do më. Po, problem për krimin, do më. Kështu që në këtë kuadër, mendoj që, jo, bërdi si më duket të punë e Tavlandi, kam përshtypjen që e ka pas jepë atë dhënë dhe kam përshtypjen që ndoshta e kanë dhënë edhe për të djegur dhe ai konsideron një sfidë personale dhe kam përshtypjen se ai thonë që mund të kenë edhe për të djegur. Edhe kam përshtypjen se po e përballon mirë, domethënë, po ecën me ritmin e duhur, domethënë, për mendimin tim edhe këtë të skajt i thash, le gjejnë hapësirat ligjore tash, unë nuk jam as juridikut, le të mbledhen konstitucionalist, jurist, me proceduralist ka Shqipëria, iku koha kur vonim, domethënë, ka nga më të mirë, domethënë, ka pedagog në fakultetet juridike etj. Le ta gjejnë rrugën e duhur ligjore, por në parim unë nuk jam kundër, nuk e thjesht fare. Qofse ti unë do të dekonspiroj tash, 1500 euro me folme të dashur, nuk ke për ta mbajtë atë, se nuk ka lidhje, domethënë, se i shpenzon me të dashur ato 1500 euro, ta bëjmë çik humoristik ose me të fejuara ose me bashortën, kështu që ndo atë ti atë ke sepse dalin. Ndoshta do të ruash konfidencialitetin edhe për shkak të punës, sepse mund të ndihesh edhe i traktuar edhe nga kolegët. Në rregull, deklarohet, këto janë numrat, këto janë kodet. Edhe ti shohim. Shkarkohet miropafshim dhe ruhet tu kush dje sekretin përgjigjet para ligjit, po tregullohet me ligj. Unë jam në parim, jam dakord, nuk ka pse, nuk ka pse të mos bëhet. Do të rëjë shumë faleminderit. Faleminderit. Kreshi të mund bisedoj me ju, ju uroj një diel sa më të mbar. Edhe ju.